hajde, hajde. Bote mrzova. Hajde na. Një goli rëndësishme, pësaj? Po, është një goli shumë rëndësishme për mua. Pas e vija në bas një pauze, sepse djetë kur futbolisti nuk duon e shumë vështirë. Edhe I ndihem shumë mirë dhe shumë I lumtur që fituam dhe realizova dhe unë goli. Po, te Vllaznia u bë viti I dytë dhe ndihem shumë mirë këtu te kjo ekip. Dhe në mercatin janarit ka pasur shumë oferta, por jam larguar për shumë arsye sepse ndihem mirë këtu dhe kisha shumë besim te vete që do luaja dhe do ndihmoja shumë ekipin. Të kërkoni më shumë minuta? Po, normalisht po. Bardhë, trajneri ka ndorë çdo gjë. Shpresoj që ta kem bindur me këtë performancë time dhe shpresoj që të luaj akoma më shumë. Apo ti jam bashkë me kohë këtu në shtet. Normalisht çdo ndeshje është shumë e fortë. Edhe në kohë deri në ndeshje shumë e fortë, shpresoj që të marr maksimumin, dhe maksimumi jonë është fitore. Shi, mundi të azim kampionë. Po derisa jemi 6 pikë larg vendin e dytë, Besa se po, por do të marrim ndeshje një nga një dhe të shohim deri në fund. Mos të mosha presion ti duhet ka fillu të ninje tash në kampion. Jo, jo, fare. Nuk ka presion të Vllaznia. Të Vllaznia, do të thon drejtuesi që kemi si objektiv Kupa të Evropës. Por tani të shohim jemi në rrugën e durë si për Kupën e Evropës, si për të dalë kampion. Çfarë po nxjerr me këtë pozicion, për hiçë momentin? Funksion? Çfarë po nxjerr me këtë Vllaznia, për hiçë momentin? Po, po, ata po, u të roqim pak sot, pasi vishim bas një mini krize, bas të rëndeshe jo shumë mira dhe u domi se zvon fitore sot, dhe kjo mendoj që është arsye që ne u të roqim sot.